Tash, aspektin, do në entuziazëm për fitore, ky men se me pas këtë tjetër fjalë, jam ma motivus pak, ma qysh i kanë liderët, atë ky merret me premtimet që kanë bërë tjerë, kryesisht ja gjunë LDK-s. A men se tash kur e deshifron, një farë forme dhe inati, jo, se dhe inatin e ka pas, jo premtimet, po dhe inatin e ka pas gjatë fushatës ma shumë me LDK-n, në mënyrën që shka në terme pejorative, na edhe kemi dënu për këtë fjalor, se është i vetmi. E pse mendon Donat? Jo. Mirë, na e kemi inicu edhe për inicimit të unë ka një dënim. Donat, pse mendon pra? Mëse në kuptimin literal. Pse mendon që Kurti ka pas inatin ma të madh me LDK? Tash ta spjegoj, jo, tash s'pedi e çështje që du me pyet ato, por realisht prej fillimit fushatës aja ka nisë në mënyrë me terme pejorative, denigruse, u mundu me fy, me sha, edhe e ka lyp një armik. E ka lyp një armik në fushat, sepse s'ka pas program. Nëse e keni pas, nëse e keni ndjek fushatën, se unë kom qenë pjesë e zyrës ligjore të partisë, LDK-s, edhe u bu një punë fantastike, edhe ideja ka qenë që ai me lyp një armik, edhe përmes atij armikut me sulmu me zhvendos krejt këtë diskursin politik, diplomatik, intelektual, se çka e ofrojnë partitë politike, në LDK-ja para ka dalë me program, pastaj e partitë tjera, PDK, AKA e kështu me radhë, e vetmja parti që krejt në fund e ka paraqit programin, u konë Lëvizja Vetëvendosje. Edhe i ka, krejt në fund e ka paraqit edhe s'është që ka paraqit diçka, edhe e ka nxit, po, ka nxit, do me thonë, ka nxit fyrje, urrejtje, shpifje për cilat është dënu maksimalisht, do me thonë, është e vetmja parti dhe i vetmi lider që prej rollit kryeministrit, jo, shpifje, jo, nxitje urrejtje dhe fushatës prej krejt partive politike. Çështje tjetër ajo, nëse po flas për nxitje të urrejtjes, se s'un janë nalë kërkojna me vendos një poster atje, se se den. Jo. Sa herë dënu për çfarë çështje? Sa herë dënu? Aty ka, unë e di sa na dënu, mas pakti na dënu. Për shembull për çfarë çështje? Mas pakti na dënu. Jo, absolutisht. Edhe me shifra aty do, nëse i do me shifra. Problemi është se kemi përjashtime të partive politike. Jo, s'ka përjashtime, po nxitje. Nxitje, urrejtje, fyrje, më fal që se përfundova. Edhe e thot me një shesh që e ka pas mrapa një lider historik, që ka mujt mu kthy pak prej tina, ka Ibrahim Rugova, edhe mi kujtu çka ka thonë ai 2000 ose 2004-ën, edhe me thonë, ka dalë se unë e kom fitu, po edhe po afroj pak bashkëpunim, me një farë korrektësie, se ti je lideri tash, ti ai që ke fitu, ai ti do të më afru njerëzit. Qysh e ka bu ftesën sot? Prej LDK-ja Ivana, i nderuar zotri Abdixhiku, mundi me atë mërkurën, ora 9 ose prej ISI Sargati Serbisë ka Sa Mustafës, a den, ti del keq vet, ai del keq vet. Do më thonë, ai del keq vet, qysh u sill, edhe çka proklamon tash. Unë s'kisha mujt për shembull mi thonë dikujna hajvan, edhe pse politik pritet gjithçka mu diskutu, edhe nesër me thirr mi thonë hajde po ulem se e kam një çështë do ministrime të tjera. Çështje tjetër, mos shko tash në ekstreme krahasime. Krahasime se çdo çështje. Një kohë për një fjalë. Disa prej fillimit kontestit për çka ka thonë ashtu. Na po flasëm qysh me zbut. A ka bo mirë që ju ka dërgu së ftesa, s'ka bo mirë? Po që tash A ka bo mirë? Zbut, ju po A ka bo mirë që ju ka dërgu ftesa? Ai ka obligim kushtetues. Po, a ka bo mirë, a ka bo keq, po? Mirë ka bo se ka obligim kushtetues. Pra, e ka obligim kushtetues politik moral. Po se reflekton. Po reflektoj se ky deri tash po edhe di këtë punë. Zbutje të Ai çfarë s'ka pas fajtir partit. Apo do të thonë kështu më. Po se ka obligim more? Jo, më të jo. Kushtetues se ka obligim. Jo, mos është president. Jo, mos është president. Mi thirr, mi thirr partit, mi thirr partit me siguru shumicën. Ai s'po mënet me siguru shumicën, çka po bën në thirr Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Kurti e ka siguru.